gjithçka. Natyrisht po. Po, edhe vlen potencohet që ekipet mbrojtëse dhe pjesa e familjarëve të zotit Recep Selimi, mëse mbritëm ne në bashkishim në avion me zonën Shqipe Selimi, që është deputet e Levizës vetëndosje, zotit Hajreddin Kuqi që është në ekipin mbrojtës të zotit Veseli dhe Thaqi, nëse nuk gaboj. Zoti Bes Bujupi që kam rritur me zotin Recep Selimi edhe ekipe tjera, persona tjerë që do të vinë, Rama, kush janë ata? Realisht ekipet mbrojtës e kushtrim nga që kemi dëgju vazhdimisht kanë qëndru gjatë posë të procesit e sansës e dotore këtu në Hak, por është dinamizu prezencë atyre tash kur në përfundim të këti proces është sakto dhe nisje e po flas nisja e gjykimit. Realisht pranvera e hershme që është shujt është vlerësuar dhe si datë më potenciale e mundshme e nisjes së gjykimit, pra po flasim qysh në periudhën e vitit kaluar dhe prandaj kjo ka qenë arsye se pse ekipet mbrojtës janë stacionuar shumë më herët këtu. Edhe nga takimet e thashë ne kemi pas në vazhdimsi të njëjtit janë të gatshëm që të fillojnë këtë proces të rëndësishëm qysh nesër dhe kur përmendë familjarësh në këtë është një moment besoj shumë e veçantë sepse familjarët dhe gjithë të tjerë janë në pritje e kanë qenë në pritje që ky proces të fillojë më herët dhe të përfundojë sa më shpejt në mënyrë që pafajësia e ishkërëve të UÇK-s të dalë zyrtarisht në dritë dhe të konfirmohet po ashtu nga një proces gjyqësor. Tash i presim të shohim se çka do ndodhë më konkretisht nesër. Ne do të jemi edhe brenda seancës një pjesë të kohës që është nga ora 9 e mëngjesit të profes brenda do të jemi fizikisht që si media ta përcjellim nisjen e këtij procesi dhe dal nga dal pastaj do të jemi marshit që do të organizohet këtu në Hag. Thashë edhe një herë, marshi ka një simbolik të vetën sepse po e shon një organizim masiv edhe të bashkëtarëve të diasporës nga gjitha shtetet të cilët po solidarizohen, po mobilizohen që mbi gjitha të çojnë këtë mesazh të rëndësishëm që drejtësia do të thotë fjalën. Kush është motori kryesor për organizimin e këtij marshi në Hag? Në aspektin logjistik, në aspektin e organizimit, në thirrjet e drejtë për drejta që po bëhen, Rama? Ne kemi qëndruar gjatë gjithë ditës dje me shumicën prej tyre, por natyrisht duhet veçohet njëri nga ata që është zot doktor Beqiri, i cili me të vërtetë po bën një punë të jashtëzakonshme brenda organizimit të këtij marshi këtu në Hagë dhe po shoj kështu një motor masiv i mbledhjes së gjithë atyre që janë të interesuar të jenë nesër në këtë marsh. Ka shumë autobus që do vinë nga Gjermania, nga Italia, ka bashkëtetar që kanë ardhur nga Kroacia, nga Amerika madje, nga shumë vende të Evropës, të cilët do të jenë nesër këtu, pra në një vend të veçantë për të shumë mesazhin për drejtësi, pra është simbolika që të çohet mesazhi për drejtësi, thotë Arben në fillim, nuk ka të bëj me thirrje kundër drejtësisë, kundër gjykatës ose kundër prezencës së kësaj gjykate, sepse e pash edhe nga debatet e brendshme edhe në Kosovë, duket që edhe marshi atje që do të mbahet sot, por edhe marshi që do mbahet këtu nesër për shkruhet si një thirrje kundër gjykatës, unë nuk e shoh ashtu, sepse më shumë është thirrje për drejtësi, sepse një drejtësi e vonuar është një drejtësi e mohuar, apo jo, siç e kemi thënë shumë shpesh, kështu që ajo çfarë kërkohet edhe nga këto marsh është mesazhi ose dërgimi mesazhi që gjykata ta bëj punën e vet. Filloj më shpejt, nis procedurat dhe përfundoj më shpejt siç është në bazë të procedurave juridike dhe të rregullta të një procesi. Mirë, teksa po flasim natyrisht për organizimin dhe marshin e Hagës, unë do të përpiqem